Tryezat e festave në fakt janë gjithmonë të hapura për miqt, dhe ata kanë 7 vjet tashmë që janë miqt tuaj. Në fillim erdhën duke ju surprizuar, por pastaj çdo të diel, vit pas viti ju mezi i prisnit. Madje e qeshura prej tyre zgjatej dhe her pas here mundoheshit edhe të imitonit, të përdornit batutat që ata ju sillnin në tryezat tuaja. Duke ditur këtë dashuri tuajën, ata sot vendosën t'ju bëjnë dhurat, sepse miqt gjithmonë bëjnë dhurata. E pra, janë miqt e Portokallis me një këngë për të gjithë ju, për t'ju përshëndetur, ai ajo më do. Ne e dim që ju më ngojmë, daj vendasëm t'ju kujtajmë. Do thani ju që kemi për tyryry një vita ta. Për kohtër mu më s'jau se mu, mua më duan më shumë. Qfar thot kjo më se më shkriu, duan luzën për njeriu. Presidenti që bëj unë për të tërë orën qonë. Ti kat naro pse bërtet, s'ka si gotë sa mamit vet. Shkeni këshu pse i një trash, au, oh, evesh, evesh. Ti themi ami qfar me ndonë. Sa jo më do. A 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 jo më do. Fëmijët dhe studenta, shumë le lejnër politikër, ja bon gjithë gjithane, në Europë, në botë, len Balkan. Ta kërkojnë dhe në Facebook, ta sa ta e fëtësu, ta shikojnë dhe në YouTube, o trumbaja kuraj buk. Po ky vitë si do të jetë, hajtë më shala me patem, i për tronit u prap me daj, priti e shek të karad. La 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 la. Ajo më do.